Një ngjarje dhimbshme. Zjarfiksin e njoftojnë për aksident, ndërhyn për të shpëtuar shoferin, por një aksident automobilistik ka ndodhur në Pineja të Greqisë ku një grua ka mbetur e plagosur lehtë dhe është transportuar në spitalin e Pirgos. Shoferia po lëviste normalisht në rrugë me makinën e saj kur papritur humbi kontrollin dhe përfundoi e përmbysur në një arë. Në vend ngjarje kanë mbërritur menjëherë forca të zjarfikses të Amaliadës, policia helenike dhe një ambulancë e kabit të cilët e kanë transportuar atë për në spital. Por njëri prej zjarfikësve, ndërsa po kryente operacionin e shpëtimit, kuptoi se plagosura ishte bashkëshortja e tij.